tetje nga kuzhina Nerit. Sot kam vendos me përgadit biskota shumë të qeshme, shumë të shpejta që ja vlen ti provoni. Përbërse që na nevojitin për biskotat me kafe, janë 3 vezë, 250 gram sheqer, 260 gram mil, 50 gram kokos, si dhe një sheqer vanile. Morrim spori vezët, i hedhim në mikser, morrim edhe sheqerin, po ashtu edhe sheqer vanilën. Edhe i tundim me mikser spori, derisa të tretet sheqeri. Vezët janë të ndër. Tashti e shtojna kokosin edhe millin me njerë. Nuk nevojitet as pluhur për pjekje, as vaj, përveç këtyre përbërzve që i përmenda. Edhe brumi është gati, tashti e nalim pra mikserin, kështu duket brumi. Furrën e lëshuina me unëzime parë në temperatur 190 grad, ku bëhet edhe pjekja e biskotave për 50 minuta. E morrim pra brumin, ose mundeni me qitë grabijat me lugë gjelës në tepsi ku qesim letër për pjekje, ose e mbushni këtë shpricin pra për shlag me brumin. Si të doni dyja të bënd, nëse s'keni shpric, vetë me lugë të gjelës i qitë një pra grabijat në tepsi bi letër për pjekje. Tashti e mbushim pra edhe shpricin me brumin. Brum, furën e kemi lëshu me mëze, temperatur 190 grad, ku pjekën pra gradijat për 15 minuta. Kush e pëlqen kokosin, unë e pëlqej shumë pra bohen shumë të sheshme, për me kafe. E kemi qit edhe brumin në shprec, tashë morim edhe tepsin, edhe i qesim një nga një gurabijat. As nuk ka nërvoj pra për pluhur për pjekje, as nuk kene nërvoj për vaj, vetëm mil, vez, kokos, edhe sheqer, asgjë tjetër. Grabijat ose biskotat i kemi qitë krejt në tepsi, pra një tepsi që të mos që e përgadita dolin që të biskota që pëshifni, tashti ishte ina pra me u pjek në fur të nxehur në temperatur 190 grad për 15 minuta.
biskotat janë gati, janë pjekur prapër 15 minuta. Janë pjekë shumë mirë, e shepni, si kurse për mi, ashtu edhe për funi, bohën tepër të shëshme. Tashtë i renditim në një pjatë ose tabake, ku dëshironi ju. I renditim një nga një, për me kafe ose me qaj, pra bëhen shumë të shishme. Ta shte prejna edhe një gorabi në mes. Ta shifni pra edhe jo se si duken në bas pjekjes, bohen shumë të mira me të vërtet edhe të shishme. Kjo ishte receta i me radhës nga kuzhina Nerit. Nëse i provoni, ju bëfshin mirë, ja vlen mi provu po ashtu. Për me qaj ose kafe, sidomos mbrëmje, bëhen shumë të shishme. Juve ju përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia. Deri në recetën e radhës, miru pafshim!